Ditën e sotme, para bashkisë së Shkodrës, banorët e njësisë administrative të Thesit kanë protestuar për bllokimin e rrugës. Në fakt, një rrugë e cila vjen të jetë bllokuar prej pak muajsh. Në studion e hapur, ne do të jemi me banorët të Thesit, po njëkohësisht edhe me pronar të bujtinave në Thes, përkatësisht me Paulin Polia dhe Fatmir Berisha. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Faleminderit që jeni në studion tonë. Faleminderit edhe për ftesën tuaj, për punën tuaj të palodhshme që na keni mbështetur në gjitha ankesat që ne keni pas. Keni vazhdimisht ankesa. Po, deri tash s'kena gjetë askund tjetër mbështetje vetëm tek mediat. Jeni vetëm institucion që thosh që na keni dal me faqet bardh përpara, sepse të tjerat realisht deri më sot vetëm fjalë kanë pas. A do të thotë kjo se kërkesat tuaja apo njëkohësisht edhe protesta e sotme nuk patën përgjigje nga institucionet përkatëse përveç se vëmendjen e medias? Unë shpresoj shumë që kjo të ketë pas një efekt pozitiv, edhe punën që ato thanë sot kanë vazhdu me pasru rrugën, të shkojnë deri në fund me seriozitet. Për ndryshe ashtu si që thamë aty, njerëzit, jo vetëm ashtë persona sa ishën aty, por do bashkojnë edhe tre herash dhe do të protestojmë realisht me mënyra tjera duke bloku rrugë, sepse nuk e imaginon kush, as nuk e percepton kush të në 2017 një rrugë që është nërtu në rrugë të para Shqipërisë, që është nërtu në vitin 1939, ala sot është e blokume për i borës. Kjo është pa imaginushme. Ne nuk unë personalisht edhe në emër të banorëve të tjerë që janë atje, nuk du me avu fajin askuj. Ne përkundër se kena biznes mikpritje, jena të mirë me njerëzit e me ata gjithë që vinë, nuk na pëlqen, por na detyron që të shkojmë në këtë gradë sepse nuk kena pas vetëm replika mediatike. Ne kena thënë jena të gatshëm që tulen në tavolinë të kontribuojmë. Për atë, sepse më vërtet na intereson. Edhe është, përveç se jetojmë atje, është edhe biznes që rigjeneron të ardhura për gjithë, edhe turizmi është një biznes që do përkushtim të veçantë, sepse çdo ditë më shumë është ushtue, edhe vend zinxhir një komplet ekonominë, të fillu të blegtori deri tek fabrika. Pra, nuk e imagino kushtes, thethi që ka që një oftë në rëngë nërkomtar, edhe këtu në Shkodër, se njojnë, se dinë, e konsiderojnë si kurse është një fshat i thjeshtë krejtë që ashtu. Edhe, sinqerisht, ka ardhë koha, ne na tregu shumë qytetarë deri tash, po ka ardhë koha që me të vërtet një farë revolte, se nuk ka gjuhë tjetër, si të flasim me këto njerëz. Ne, përveç asaj, nuk kena të përfshim asë në klasë politike, asë në administratë, asë një person që është prej Thesit. Ato, në një deklarat që pa të ndonë paradokosht, tanë që kemi besedu me ekspertat, edhe nuk është e mujtu në hapja rrugës. Por, ku janë ata ekspert që kanë diskutu, që thonë që nuk është e mujtu? Edhe kanë gjithë një farë justifikimi, po të thëmë, që nuk është hapë gjatë partijës punës, nuk është hapë ajo rrugë. Nuk është hapë me 10 vite demokraci. Unë jam plotësisht dhe akord që nuk është hapë, sepse banorët njerëzit s'kanë pas makina me kalunat rrugë. Edhe nuk është deshtë rruga më hapë, kur s'ke makina. Sot ke mbi 50 makina që paguin gjitha taksat që janë të regjistrume në fshatin e Thesit. Po të palan tjerat se taksat që paguin si biznese e këto tjerat. Fatmir, pse po protestoni? E kuptojmë problematikën e blokimi të rrugës apo edhe kërkesat tjera, po ishte kjo e vetëmja mënyrë? Po çështja e turizmit është mbi gjitha, edhe banorët kërkojnë se ne kemi një biznes. Edhe ndaj kësaj, na kërkesat janë shumë si po kërkojnë për me orë njërzit. Turizmi gjithkun po vazhden të hapet, na e akome e na të izolum nga dëbora. Pra na e na kërkojnë drejta tona, na hapet rruga, kemi e na të drejta që gjithë shqiptarët. Se ti e më dëshnë. Sa ka ndikuar kjo tek numri turistëve? Shumë ka ndikuar. Ka ndë një turist? Po sigurisht që ka shumë të të ka rezervime si anullohen se për ashtu të rrugëse. Ti futish nga mali shoshit, është shumë e rënë për njerëzit të bëjnë atë rrugë. Se i thunë të tërë rrugë. Sa kohë duhet për të kalon nga rrugë? Të tërë. Të tërë në këmpë? Jo, jo. Makinë? Mali shoshit, është pjesa tjetër si lidhë dhe fshatin e Thesit.
Kënej është vetëm e bamën kam, kam është vetëm për njerëzit që jetojnë atje si janë mësu, edhe tash ju ka malë si... Diçka normale. Janë detyrueshëm, kur s'kanë rrugëzime tjetër, pra na i vazhdojnë. Fakti, sepse problemi besoj që ndron se çdo gjë do të ketë një farë sondazhi. Do bëhen sondazhe që institucionet e shtetit edhe këto tërë. Rruga për shkak nga mali shosh nga Kiri në shosh Shalt Theth. Është rruga që ka hangër më shumë jetë njerëzish se asnjë rrugë tjetër në Shqipëri. Që nga koha që është ndërtuar në 70-të në deri në fund. Edhe aty vit pas vitit kanë alokuar fonde për bile edhe këtë vit që shkoi. Kanë alokuar fonde për me rindërtuar atë rrugë, për me mërmajt. Janë nga fermentimi deri në Theth janë 82 kilometra. Edhe minimumi 7 orë me forestra duhet, se mjetet tjera nuk kalojnë asë një mjet tjetër. Po ti thush dikuj që ekziston kjo gjë, është jashtë zakonisht e pamujtur. Pra, ne vitet tjera kena debatu shumë me shtetin, me qeverin, sepse ka qenë komuna e vogël, komuna Shalc, kishte fonde për me hapë rrugën e për me mirëmoj. Edhe me shprezën që ba bashkia molle, ishim shumë të gëzum, ishim shumë entuziast me këto që nuk do ta kena këtë problem ma, sepse është edhe vetëm rrugën bashki që ka problem. Ne jena koshënt shumë mirë, kura vetëm 3 cm borë në Shkoder, ka ndalë 20 fadroma e mjete për me pastru rrugët e Shkoders. Shumë dhe akord të më regullë e krejtë. Që? Po, perfect. Se të shumë mirë, po ta ven sa 20 këtu për krejtë pak borë, por un kam përshtypjen se këto njerëz nuk e shohin Thethin edhe fshatra të tjera që nuk i shohin si pjesë e bashkisë, po janë ala me nostalgjinë e kohës vjetër që Shkodra është në vete, edhe këto janë provinca e ashtu. Edhe me këto mund t'ju jap drejt. Por Thethi është një fshat jo si fshatra të tjera. Në radhë të parë që nga Thethi nuk ka asnjë familje azilantash në asnjë vend të Evropës. As nuk ka pas kërkesa, cila është për të mburur. Rallë dytë është një fshat që s'ka miell as kanabis, as nuk është prish as një parcel, sepse nuk ka pas, as nuk është arrestu persona. E, për kundërzit kësaj, nëse këto kanë marrë fushatat e këto, du të thonë që ti mështesim e këto banorë, ne s'po kërkojmë mrekullis, s'po kërkojmë asfaltim trugicave në përthejt e të këtyre gjonave tjera. S'po kërkojmë as që të na animojnë me nërtu bizneset, as lehtësina si gjonë. Për kundër, po kërkojmë rrugën, që ato të huj vinë, në përmes nesh, bjeni lekë dhe regenerohet në ekonomi komplet. Pra, nuk e ma vetëm punësohet vetëm të Thethit, po kena shumë njerës nga Shkodra që vinë e punësohen që atë sezonit në Theth. Edhe bashkia ka shumë drejtë se thonë se nesë kena të ardua nesëm, se kanë marë mundimin as me ba një sondazh, as me dalë me thonë qa duhet, qa mungon si ku tek. Para një vitit e sa që ishim dhe gjesën publike për projekt bugjetin e 2016-2017, po të njëtën problem mund personalisht e kam bëjtë, se ka vite që unë jetoj atje gjatë gjithë vitit. Edhe ma është premtu gojarisht nga personat bashkisë vetë kryetare që rruga të edhe nuk do tjetë problem për zhblokimin nga bora. Ne nuk po kërkojmë që rruga të zhblokohet gjdo ditë, sepse bje borë sëtë, mund të rri një javë që është gjatë rreshjeve. Nuk ka asnjë lloj problemit, nuk bëhet nami. Po mbas një jave ato fusin një mjet, pastrohet bora, edhe është shumë më e lehtë, është shumë më pa shpenzime nëse përdoret kjo mënyrë. Sepse tash ato kanë prit 3 muaj rresh që ka ajo bora ngjeshet. Sa. Ngrihet, shkrihet, edhe tash i duhet edhe një 20 ditë tjera për me pastru, ka triplo shpenzime, ka që, masaj përdojnë edhe mjetët që janë, nuk janë përborë. Sëpse ka të bëjnë edhe, ka mjetët që janë apostafat traktor me thik një në anë, që pastruat shumë më letë me ma pak shpenzim. Këto, qojnë ato fadroma që rinë atje të ju s'jelën borë, edhe të dalin bëjnë një video, të zirën aty dhe janë ashtu ju punu. Ashtë hera 4 që kanë zirë këtë vit, e rruga nuk është zhbllokuar, sepse nuk është një fakt që... Po t'ishte mirëmajtje një rrugë tjetër, ajo mulohet, sepse thonë e kena mush herë, ka rashi e ka heqë atë dhevën edhe ka ndalë gropat prapë. Kjo është logjike. Po, këtë borën nuk e heqë kërkosh, bora është aty, se është 30 km prej këtuit edhe mundë me faktuar. Përsa i përket turistave, të shofsh vetëm sajtin e booking.com, se nuk është edhe reklamë, sepse është një e madhe, edhe të shofsh revjet që i lanë aty për
turista që vinë, sepse kanë mundësinë. Gjithë rruga, kancelimet, gjitha vinë prej asaj. Pra, nuk diskutojnë as për kushtet, as për këto që, sepse tashmë kanë arritë standardet e kësaj, vetëm te kjo pjesa rrugës. Pra, tre ditëve, fundjavën që shkoj, kisha një çift prej Istanbulit, që kishin marrë avionin pranë në darkë, kishin llogarit me qëndru 2 netë në thetë, edhe të hanën mëngjes për më kthy prapë në punë. Po kjo është domethënë se një person vjen prej atjet për me kalu. Erdhën të pranën, mëngjes mora me taksi nga rruga Malishoshit, janë nisën 8, kanë mrinë në orën 15. E u detyruan me qëndru vetëm një natë, sepse ishte pa mujtë të në upshin avionin edhe venin e punës. Ato, asë nuk ishë në arë për shkojnë, pra thjesht ishë një qiftrish që kishën pa foto ashtu në internet. Edhe kjo për mua është humje. Se po të kishën qëndru dy netë, do të kishtë kanë fitimi ma i mirë. Edhe ne jena pothuajse të vetmit njerëz që jena dakord gjithë si fshat, që jena regjistru vetë të qekëreja, kena shku me pagu taksat vetë, ma dje tash në dimër po paguim edhe ka më të vonesat e ujit, por është, sepse s'mund vime në kohë që ta paguim për atje, s'ka rrugë. Fatmir, keni pasur të tjera komunikime me institucionet përgjegjëse për te protestës ditës së sotme, pra parë se të realizoj kjo protest? Sigurisht që kemi pas, kemi komuniku edhe me emergjentat civile, edhe ata kanë deklaru si ne ju kena qua fadromat, edhe bashkia ka drejt që sjell karburantin për të hap rruga. Dhe na ishim mes të dyave, ajo thëtë e këtej, kurse bashkia thëke është emergjensa civile. Na për çështjen e turizmit, ne mendojmë të hapim turizmin dimnor, jo vetëm turizmin e verës, se turizmi dimnor është ndër turizmet më të mirë mendoj unë. Edhe të pak në Shqipëri duhet të ketë më shumë. Se Shqipëria faktikisht në Shqipëri s'ka është dardha e kosh më zgabaj. Po. Edhe s'ka. Po edhe ajo me probleme të shumta. Po. Her rruga, her bora, po. Edhe në Shqipëri nuk ka në vend si mund shkohet, edhe njerëzit po ikun kaloshin shqiptarët, po ikun në vende të tjera të Evropës, e të Ballkanit për të bërë turizëm dimnor. Ty na e kena thethi është një aty. E vetëm e rësion është rruga si nuk realizohet turizmi dimnor. Se bujtinat kanë bërë kushtet, kanë bërë ngrohjen, janë me kushte jashtëzakonisht mira për edhe për turizëm ndërmjetësor. Pra ne nuk un para do kohësh isha në Brezovicë. Brezovica dihet është në komunën e Shterps, që është pjesë serbe e Kosovës. Edhe ato në Brezovicë kanë këtë problem, thashë të prëndësisë serbe, pra mëna shtetit të Kosovës. Edhe nuk paguajnë taksa ato bizneset i kanë sepse çështja e serbëve në Kosovë këto. Por ama rrugën, energjinë elektrike, gjitha i kishin... Nuk i mungon në gjithë. Gjithë natën, sepse zakonisht të borës punohet gjatë natës, kur s'ka trafik. Bje bora, për pasurësit punohet gjatë natës. Edhe ta krasësht një fshat që së bo shtetë ala ose kanë problemet ndër institucionale që e mojnë rrugën, pra dhe me thonë, aty biznesi vjen leku, e blersojnë. Ta krasësht me thethin që krasim nuk ka famë sa thethi Brezovica as një fshat tjetër në Balkan, po të është nivel nërkomtar, është të mërshme, edhe është një në rrugë që është nërtu nërë matë vjetrat në qarkë Shkodrës, rruga e thethit. Fatmir, nuk kam një peticion që u keni dërguar bashkisë Shkodrës, se përveç rrugës ka edhe kërkesa tjera, pajisja me kontenjer për grumbullimin e mbeturinave, grumbullimin kontenjerve 3 herë në javë, ndriçimin fshatin Thes, pra duket sikur ky fshat ka shumë problematika. Po ka. Duket sikur nuk është dhënë asnjëherë dorën të. Po, mungoj edhe ndriçimi? Normalisht se mungon për pjesën se Thesi duhet të ketë edhe qenër. Sigurisht. Edhe pjesa me metrina ka shumë problem. Se ne s'kemi ka qojmë, në metrina na detyrona vetë bujtinat, detyron ti paketojnë edhe ti ngarkojnë cecinë në atë makinën e vetë ose ti mledhën dikush, ti paguin vetë, ti qojnë Shkodër. Të hellë që dhe me të rinat është shumë problem. Pra ne i bajmë një tjere. Do ishte një dëmtim të e për i malë. Po normalisht se ti dveshën thethë, ti zvire me pa me të rinat në thethë.
Ashtë ti vjen me shiu natyrën, bukuritë. Prandaj ne kemi kërkesë, ja kena bërë peticion se shtajë ti, ja kena bërë kryetarës bashkisë, si të na e sjellin kontenerët. Edhe të sigurojnë si të pastrohen, si mos bën grumë të në vendet caktuar me mos të grumbullojnë vetrina. Mos të grumbuj. Po Fatmir, diçka nuk e kam shumë qartë. Përpara kjo ka vetëm 3 vite, nëse zgabojmë, që është pjesë e Bashkisë Shkodrës, pra reforma administrative territoriale. Më përpara kur ishte pjesë e komunës së Shalës, apo jo? Kishte investime, pra të mungoj edhe pjesa menaxhimit të mbetjeve, të mungoj edhe ndriçimi edhe rruga edhe gjithçka që duhet për një zonë të banuar është problematike. Pse keni mbritur deri në këtë pikë në thes? Faktikisht para disa vitesh kanë ndodhur shoqatat dorë në këtë pjesë me të rinave. Edhe vetë banorët e thethit kanë kontribuar me sa kanë pas mundësi, por arsyesh se 2-3 vitet e fundit janë ka vazhduar tamam turizmi. Edhe ka më shumë me të rinë, ka se janë edhe kërkesat më të shumëta. Ka pas edhe më parë probleme, por sigurisht se ne janë në 2017 edhe ashtë edhe turizmi për zhvillohet në gjithë Shqipërinë edhe në thethë, edhe na menojmë ta zhvillojmë venin, jo ta mysim me të rinë, jo ta lamë mrapa me rrugën, ta lamë mrapa me turizmi në dinërë, na menojmë për ma mirë për të ardhmen, jo ta lëm mbrapa me gjithë. Vetëm stok aty. Paulin, kishe koment lidhje me këtë? Jo, po duhet të them që problemet kanë ekzistuar sepse unë besoj se çdo person në Shqipëri nga vitin vit është përmirësuar gjënia mirëqenia. Edhe gjatë kur ishte komuna vogël thash, s'ka pas fonde, s'ka pas, ke pas tuj se ku ti kujt i qash. Po ku i çon te fondet? Ajo komuna e vogël. Po s'kan pas te ku çon te ndana realis në Shqipëri kena jetu tash 10 vjet te fundi. Ku i kanë çu valla më të mëdha sa ajo. Çështje është çështje kjo për këtë. Le të merret prokuroria me këtë pjesë. Okej. Pa, nëse se ajo është se ka punë plot. Por ne menume që reforma territoriale do të ta zgjidhin këtë problem mirësi, sepse një sofër e madhe ku janë shumë njerëz, normalisht se ka më shumë për gjitha këto. Por nga ana tjetër do të thonë çështja me turinave është rrit kohët e fundit sepse fluksi i turistave është rrit. Pra do të thonë që nëse ka dramca si thonë në tokë, do të thonë që njerëz kanë hangër aty. Kjo është logjika që ta bëjnë i far standardit. Masanej në turizëm ose në një fshat turistik, me turina tas që me ekzistuar nuk duhet realisht. Jo më bë problem për pastrimin ose pa marrëm shembull dikur përpara, boshin gjëja janë tu i pastruar dhe merresh aty edhe në një vend tjetër, po gjas me këto gjëra. Por tash një vend që thot jam i gatshëm që të paguaj taksa, të paguaj gjithë ato, po du këtë shërbime minimale, unë nuk e di se çfarë presin ose ku është lidh ky nyje, hajde ta zgjidhim. Që do të ishte ndryshe nëse ne themi që nuk du të paguim për këto shërbime që bëhen, nuk du të paguim këto gjëra. Ose dalin edhe thot bashkia, nuk kena fonde, nuk mund ta zhbllokojmë këtë rrugë, nuk mund ta heqim këto mbeturinat, mbetjet e këto gjëra, sepse për shembull në një fshat tjetër që po themi në Kir ose në Sum ose në Shosh ose dikun tjetër, nuk ju kërko kush për me pastruar mbeturinat atje, sepse nuk ka fluks turistash atje. Nuk ka lokale, kështu që nuk është problema e punë. Pra, Bashkia Shkodrës ka dy pika kryesore, dhe fatmirësisht njërën e ka në krytë, tjetërën e ka në fundë, që është thethi e Velipoja. Ka nuk qenë është pak trumbetuara gjatë fushatës elektorale, por më sa duket deri më tani s'kan bërë asgjë për asnjërin. Pikrisht, por nuk është pak të kesh si det, si mal, edhe ti kesh brenda një bashkie administrative. Kupto. Por un personalisht po të kisha qenë politikon ose do të isha atje të ajo pjesa. Ata njerëzit që janë aty merren me këtë punë, thjesht ju këshilloj që ti përkushtohen pak kësaj punët. Sepse nuk po ju kërkojmë asgjë më ekstra, kapacitete, etj. etj. Ashtu thjesht turizmi ka një formulë shumë thjesht ka. Don pastërtin, infrastrukturën. Mos e pjesën tjetër e bë biznesi privat. Sepse është interes, është interes tamë në et kolegëve që kena për rreth aty. Edhe thethi ka evoluar në 10 vjeçarin e fundit, rritja ka qenë 150% krahasim me turistat.
E plus këtë verë ne e ngritë me zonin pak ma heret se zakonisht, sepse fluksët e turizmi kanë fillu që tashi. Kanë fillu, ne do t'i lujmë ato bujtina, do t'i përgadisim për sezonin e verës, na nevojitet një material, një lule, një dishka me qumë e mjell aty, edhe vjen krat tjetër ke rrugën që s'munësh me lviza si gjo. Shumë, unë, mi se kesh, nuk e disi që a mi u thonë këtu njërë dhe e në përgjirë sa se jo. Ne kena... Nga fillimi janarit ju ka pasur asë një lloj reagimi, negativ apo pozitiv? Po, ka pas si që kene pa në sajtin e... Por te Facebookut, nuk duhet merë me gjëra Facebooku janë te për banale kur kjo... flite për institucionit. Fakti institucionit të rrug kanë zgjedhur, po kan... video Facebooku, po reagime po, zyrtare ka pasur? Po reagime zyrtare ka dalë drejtori emergjencave civile nëse kujtoni në aksin Shkodër Theth, edhe ka hedhë përgjegjësinë tek firmat mirëmbajtës pjesë rrugës, tek bashkia tek këto. Fillune, këto thonë që kena shpenzu një thes me lek, edhe nuk është bëha asë i gjamë. E kanë që derë në gjysë, e kanë lonë lon aty. Masë ne, se ne në Facebook e kena pasku, kena pas me i po tjetër, aty kanë dalë e kanë thonë që e kena ba, jena ka munohna, jena ka strëmunohna, por realisht në teren as e gjallë. Ta shqip, nëse ne i krynë të na punë të Facebooku, atëherë ne e nam parojë se kume morë. Por nuk e besoj që duhet me punu në teren, duhet realiteti, e nuk është vetëm Facebooku. Kështu që, fatkesi. Ju më thatë që sot ka pasur një tjetër video të hedhur nga faqja zyrtare e bashkisë në Facebook, ka që një lloj përgjigje ndaj protestës tuaj, pra që u vum në fund. Faktikisht, po. A duaj ato... një protestë e juaja? Bashkia ka detyrim të tjera atë. A duaj një protestë e juaja? Ne kishim... Po të filluar puna? Po, tashi unë nuk e di. Nëse ato Helen Filgjohn, si thone, i parashikojnë gjanat, bravo u qoftë edhe... Me këtë se ata e ditën se ne po bëjmë protestë, e kanë parashikuar dhe filluan punën që sot. Për këtë i falënderoj, edhe sepse shumë vonë kanë filluar, por paktën më mirë vonë se po më mirë vonë se asnjëherë. Por them që të vazhdojnë punën me seriozitet. Jo vetëm atë video që është hedhur në Facebook, sepse ne na ka ardhur në mendje tonë se nuk e durojmë më këtë situatë. Ose dalin thonë që ne nuk e përballojmë këtë zhbllokim trukët, nuk e përballojmë këto kërkesa që ne kena shkruajtur aty te peticioni, ja kena dorëzuar sot në bashki. Edhe pastaj ot shpallën na bashkim veti ne ose kalojmë me tropojen ose me dikon tjetër. Nuk e di se zgjidhja tjetër nuk e besoj se. Ti do të hapi juaj rradhës nëse nuk do të ketë një përgjigje zyrtare. Do përshkallëzojmë protestën, do shkojmë aty para bashkisë, do të qëndrojmë 24 orë aty përpara bashkisë derisa të marrim një përgjigje. Do jeni në pështetje të vazhdueshme ju dhe banorë tje? Pa tjetër, sigur se ne jena për vete të kontribu dhe na do qojmë deri në fund ata që jena të kërku. Ashtë e drejta jonë. Sigur se jena drejta jonë dhe na do shpresoj si mës të linë nevoja me arrit dhe aty, por ne do bëjmë çdo gjë si tjenë mu bëjmë për të hapa e rrugë dhe për të arë kërkesa tona. Ju nuk po kërkoni shumë fakt, po kërkoni ato që ka është detyrimi. Janë gjana minimale, këto janë diçka si... More, askush nuk mundet me kënështu që a kërkojmë na. Nëse po kërkojmë diçka që a zbahet. Ashtë diçka si është e drejta jonë. Po për rekonstruksion rrugë, sepse kjo është një rrugë shumë problematike. Po. Ka pasur ndonjëherë? Për te problemi të borës që është aktual? Po të thëmë për alivjeshtën, sepse këto pun të bahen mrapsht këto. Në vjesht, filloj një firme nën kontraktuar nga bashkia për me riparu këtë rrugën. Dikun ka tëtorin nëse nuk gaboj. Ishte edhe pothuaj se funi sezonit turistik, pra, do të thotë që kjo... Patë që një kundërshtim të momentit, pasi ka pasur dëgjeza publike, për para se të bëjë projekt budgeti. Unë kam, sepse, të shi që jetoj atje, nuk o momentanisht s'ka zbalë telefonit, sepse antena nëllet në oksin rrugor, që punën generatori me naftë, dhe nga kur është bëku rruga, ato nuk mundën me shku atje për me silë naftë, dhe nuk ka zbalë telefonike. Por, në përmes interneti që kam t'instalum atje, edhe pash aty në internet, unë i kam që një videokonferencë, faktikisht atë ditë. E kam dërgu një konferencë video, të cilat ti kam thonë që këto pika duhet të merën parasysh. Edhe, me sa di unë, nuk është ashtu.
Ka pas edhe vjet alokime në tek lista që kam pa, janë pagu lek për pastrimin e njësisë administrative komunës Shal. Jo makinë kështu që pastro, por as edhe një person me i qese, të i bashku qese, përveç vullnetarve, nuk kam arrit me pa ala në atë zonë. E, kam frikën se njëta gjatë do të nëllën edhe këte vetë, po mështimin e turistave është shumë problematike kësë, përse shtohen edhe mbetjet. Njerëzit janë mjaft të nërgjeshëm në këtë fushë, bajnë diferencimin e mbetjeve, sepse problemi kërësor është plastika, se atë janë me qeset e me këto gjana, pra sepse tjera të mbetjet organike këto i hedhin në përara, që të dekompozohen e të bahen plehe dhe të shërbehen, por prapë se prapë është një problem se jo gjithë, ose njerëzit kur kanë një fluks shumë të malë personash nuk mund të merren me këto gjana, kështu që detyrohen ose t'i hedhin dikun, ose ma dje ka pas edhe që në lumi kanë hedhë që është vërtë ekologjinë, është të mërshme, por këto, jena Shqipni, në ullin që e nështë. Unë shpresoj shumë që problematika juaj të zgjidhet sa më parë, njëkosisht këtë investime tjera dhe gjitha kërkesa tuaja të realizohen sa më parë, edhe pse jo thefi të jetë një pik turistike kryesore e mbarë Shqipërisë. Thethi është pikë turistike. Pa tjetër, po flasë nga ana infrastrukturore. Ideja është se është këshu që këto duhet me shku dikun në Paris, ose tash ishte ITB-a në Gjermani, në Berlin, është panajeri maj malë i turizmet në botë. Ishte me 9 dhere me 12 mars. Edhe po të shofsh, stenda e Ministrisë Turizmet Shqipërisë, tenda e çdo agjencie që ka marrë pjesë në panajer, e ka një foto të thethit në sfond. Në kryesoret? Po, mburën me thethin, por vëmendja... Unë them që bashkia dhe të kishte kenë ma mirë me organizu, me thonë, 2-3 bizneset vogla, agjenci që janë në Shkodër ose kështu, ti një mojnë me dishka, që të marrën edhe pjesë në të panajer atje. Pra që problemi këtu i rrugë, se këtyre asë nuk duhet me egzistuat. Por fatkesisht jena këtë gjenje që nëllët që është të mërshme. Ju falenderoj dhe shpresoj që herën tjetër të jemi në studio me lajme të mira. Faleminderit. Faleminderit edhe për të dhe ditë të parë. Faleminderit. Falenderoj gjitha mediat realisht sepse gjithë personaj që merën në media. Jam zëri vetëm i problemeve qytetarve. Ne, sepse nuk është edhe i letë me arritë ka pas që kanë ecën ka me kanë orda tjetër na, por i përgëzoj falenderoj për punën tyre të palëllshme. Faleminderit. Shikues të Star Plus, kemi qenë kështu në një intervistë me Paulin Polia dhe Fatmir Berisha, të dy banorë të Thethit, po njëkohësisht edhe pronar, menaxher të bujtinave të familjeve të tyre. Ato kërkojnë zhbllokimin e rrugës së Thethit, njëkohësisht ndriçimin, po edhe menaxhimin e mbetjeve në këtë zonë kaq të rëndësishme turistike për vendin tonë. Faleminderit që na ndoqët e vazhdoni të qëndroni Star Plus.